janë këtu për t'ju përgjigjur shqetësimeve që ju ngrini, por uroj dhe shpresoj që shëndeti riprodhues dhe seksuali grave dhe vajzave shqiptare të mos bëhet pjesë e debateve, thjesht dhe vetëm politike, por të vlerësohet me vëmendjen dhe respektin e merituar nga gjithë ne. E them këtë sepse mënyra tendencioze e formulimit të shumë prej pyetjeve tuaja duket se nuk synon të nxjerrë. Zoti Sheu po pret përgjigje, por përpiqet vetëm të krijojë një debat shterp, të ngritur mbi informacione të pavërteta. Duke qëndruar temës së kësaj interpelance, dua të nënvizoj se përgjatë gjithë këtyre viteve, shëndeti dhe përkujdesja për gruan kanë qenë dhe mbeten në qendër të politikave dhe reformave të kësaj qeverie dhe të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Çdo vit nga buxheti i shtetit janë financuar programe që mbështesin planifikimin familjar apo që rrisin ndërgjegjësimin për rëndësinë e mirëqenies riprodhuese. Në sektorin shëndetësor, e udhëhequr nga vizioni i shëndetësisë universale, Shqipëria mbështet fuqimisht gruan dhe shëndetin e saj riprodhues. Dhe këtë e bëjmë në një mas të madhe falas kudo. Sa i përket shëndetit riprodhues, Shqipëria bën pjesë. O zoti Sula, po uluni, më uluni. Uluni, është e pamundur. Do e ndërpres interpelancën dhe do vazhdoj me pikën tjetër 30 ditës. Këtë e bëjmë në një mas të madhe, më falë, keni interes, keni miratuar një interpelancë për higjinën e shëndetit riprodhues, keni respektin të dëgjoni deri në fund, se kjo e bërtitur nuk tregon se keni asnjë forcë argumenti, mund të lini të zhvillohet seanca ashtu siç duhet, lutem. Sa i përket shëndetit riprodhues, po se intereson më, zoti Sula, po dëgjoje tani, se intereson, po po flasim për gruan, po flasim për nënën, për shëndetin riprodhues, se intereson, dëgjoje. Se e dim që s'ju intereson, e bëni vetëm për shurë politike, po. Sa i përket shëndetit riprodhues, Shqipëria bën pjesë në listën e atyre vendeve të zhvilluara, ku të gjitha lindjet ndodhin në qendrat të specializuara mjekësore e nëmi 90% të rasteve në praninë e mjekut obstetër. Shërbimi ginekologjik obstetrik sigurohet në të gjithë spitalet rajonale dhe bashkiake. Kujdesi për shëndetin riprodhues është pjesë e paketës së mjekut të familjes. Në këtë guadër, ai ndjek planifikimin familjar me anën e këshillimit për metodat moderne të këtij planifikimi për shëndetin e gruas gjatë dhe pas shtatzanis, me ofrimin e tyre pranë qendrave shëndetësore. Të gjithë mjetet e kontracepcionit modern ofrohen falas nga shteti. Pra spitaleve universitare ginekologjike janë ngritur qendrat e gruas ku ofrohet shërbimi ambulatori niveli terciar. Për të përmirësuar më tej kushtet, qeveria shqiptare ka investuar për të ndërtuar maternitetet të reja në Lezhë, në Korçë, në Berat, në Sarandë, si dhe për të rikonstruktuar dy spitale universitare obstetrike e ginekologjike në Tiranë. Pjesë e këtyre investimeve është edhe qendra model e shtatzanisë asistuar ngritur në spitalin Koçë-Ogljozheni në Tiranë dhe që ofron mbështetje për të gjitha ato gra të reja që kanë nevojë për këto shërbime. Gjithashtu me rëndësi të përmendet janë dhe programet e depistimit dhe parandalimit të hershëm të kancerit të qafës së mitrës dhe atit të gjirit, që janë dy programe kombëtare shumë të suksesshme nga të cilat çdo vit përfitojnë gratë dhe vajzat. Në fushën e mbrojtjes sociale, programet me në qendër gruan janë gjithashtu të shumta. Përmes disa dhjetra mekanizmave apo programeve të ndryshme, shteti shqiptar ofron mbështetje efektive për nënat dhe gratë në kushte dhe në vështirësi ekonomike, papunësinë, nëna me shumë fëmijë, krye familjare, gra e të ve, viktima të dhunës, nënat e pastreha, ato që kanë fëmijë me aftësi ndryshe. Për të përmirësuar vazhdimisht dhe hap pas hapi politikat dhe masat e marra rreth gruas në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, është ngritur Komiteti Kombëtar i Shëndetit Riprodhues si një organ këshillimor për problemet e kësaj fushe. Ndërsa politikat tona orientohen nga plani i veprimit pjesë e planit për shëndetin riprodhues 2022-2030, ne kemi gjithashtu një ligj për shëndetin seksual dhe atë riprodhues i cili në disa pjesë të tij mbetet i pandryshuar që prej aprovimit nga ligjvënësi 30 vjet më parë. Një ndër problematikat kryesore të evidentuara nga ky komitet ishte kuadri ynë ligjor që për sa i përket shëndetit riprodhues dhe atij seksual në pjesën më të madhe është i vjetruar dhe daton 20 deri në 30 vite përpara. Për këtë në Ministrinë e Shëndetësisë është ngritur një grup pune me ekspertë